Rikthehen tërmetet në vendin tonë, kështu një tërmet ka goditur me zidin e kësaj të dielli zonën e Kuksit me një magnitud 3.9 shkallës Richter. Mesohet se epicentri i tërmetit ka qenë në barrë të Kuksit, 18 km nga Kurbneshi dhe 15 km në veri perëndim të Peshkopisë. Mesohet se lëkundjet janë ndjerë në Maqedoni, Kosovë dhe Serbi. Fatmirësisht deri më tani nuk raportohet për dëme. Por pas këtij tërmeti, një tjetër lëkundje është ndjerë pak minuta më vonë, këtë herë në Dibër. Mesohet se epicentri është regjistruar në Armalle me një magnitud 3.8 shkallës Richter. Pas këtyre dy tërmeteve ka reaguar dhe Ministria e Mbrojtjes, duke theksuar se nuk raportohen dëme në këto dy bashki. Kujtëm se vendi ynë u godit nga tërmeti fuqishëm 26 nëntor me magnitud 6.4 të shkallës Richter. Qarku i Durrësit ishte ndër me të goditurit, Thomana dhe Fushruja, Laçi, Lezhë dhe Tirana, ku humbën jetën 51 persona, ndërsa qindrat e tjerë mbeten pa banesa.